Dhe ne mundohemi të flasim dhe ti bëjmë një analizë asaj se çfarë po ndodh, jo vetëm me këtë super komision antikorrupsion, sikur se kemi cilësuar përgjatë këtyre javëve, por edhe aktualitetit politik me zotin Muslim Murizi, antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Mirë se vjen. Kënaqësi që jemi ne. Një super komision antikorrupsion e para, si tingëllon, si vjen për ju? Po pse super komision? Sepse i tillë është cilësuar. Por me sa duket do të jetë vetëm me të marrë një pyetje. Kush e ka cilësuar superkomision kot për shemb? Ky është një shashk, siç e shoh unë, me aq eksperiencë sa kam unë si ish deputet dhe si njëri që kam 34 vite, 27 për cilëve në opozitë dhe që merrem me politikë. Ça superkomision, ça ka ndorë ky komision? Çdo komision i përkohshëm nuk është superkomision. Si janë as komisionat e përhershme, superkomisione. Janë komisione që kontrollojnë si pas linjave. Kontrollojnë institucionet, mes tyre dhe të drejtësisë. Ku raportojnë, është komisioni ligjeve i përhershëm, ku raportojnë gjithë krerët e drejtësisë, nga prokurori i përgjithshëm, kryetari KLP-s, kryetari KLG-s, shefi i SPAK-ut, drejtori i drejtori për një komision të ri. Kështë Shkot është një, në kohët e Enverit ka qenë një shofer, Dimitër Deliorgji, që punonte me rrotoshe për vitin 2005, në 80-të. Rama ka shpik një rrotoshe tjetër për këtë komision që thotë Shqipëria 2030. Pra ky është një slogan i Partisë Socialiste për fushatën e 2025-s, e cila është formuluar për të patur edhe një komision, mëna për ta majtur gjallë derisa të fillojë ligjërisht fushata, se de facto fushata ka filluar, jo ka filluar po, gjitha palët janë fushatë. Faktikisht. Po pse duhet ngritur një komision për fushat, për të që ne po luftojmë korrupsionin, kur socialistët janë në qeveri, për 11 vitesh dhe duhet a kishin luftuar komisionin, po nuk ka korrupcionin deri tani. Përgjigjen më të mirë nuk ka nevojë t'ja u jap unë, ja u ka dhënë ai që u zgjodh me zor jashtë dëshirës tyre në SPAK, që e zgjodhën Juri Kim me dhunë, sepse qeveria donte Kondilin shef SPAK-u, dhe katër antarë KLP-je, ata të cilat vinin nga goglat, nga shoqëria civile, jo nga prokuroria, votuan gjithë rreth si servilat e të qeverisë, Kondilit. E mani me kur vini Juri Kimi, një që karamele në fytë, ati e ra mikrofonin tokë dhe u zgjodh dumani. Dhe ai në raport Komisionit Ligje e Porë dhe KLP e tha qarë që kjo qeveri dhe instrumenteve të cilat ka mundësi të informojnë apo të denoncojnë apo të luftojnë korrupsionin, me mënyra tjera përveç pushtetit që është i ndarë nga politika, që është pushteti gjyqësor, ku bën pjesë Zoe Dumani, ka zero denoncime. Nga kush i pret SPAK-u denoncime? Nga policia e shtetit, nga krimi i organizuar, nga krimi ekonomik, nga pastrimi parave, nga shërbimi informativ, nga kontrolli i lartë shtetit që është instituan kushtetues i cili në fakt ka denoncuar jo pak raste. Gjithë pjesa që varet nga Ramos ka denoncuar zero, as tatimet, as doganat, as pastrimi parash, as tronafilia e shërbimit informativ. Pra, kur nuk e ka bëjë gjë të tillë, por ka justifikuar veten duke thënë gjithë ato që janë goditur jashtë denoncimeve të këtij, ka thënë nuk marr përgjegjësi kush han dardha, fiq, kumlla, apo diun, trahana mas kurrizit të këtij. Ç'është ky komision? I për çfarë? Ç'a do të bëjë ky? I reformave të mëdha. Ky s'ka ardje nga emigracioni, ky ngatron vetëm në 98-ën. Kur e mori nana me thënë pak për herë për ministrin e kulturës dhe i dini ju 8 dosjet e famshme prokurorinë e Tiranës këtij, që lytë palatet me boje, filloj këtu, atje, nga vjedhja veprave ati. Pra, që a kërkon këtë bëjmë atë? Do kontrolloj institucionet e drejtësisë? Nuk i kontrollon, do, nuk e lajnë, dhe në 2028. Kush nuk e lë? Ata që kanë harxhuar 530 milion dolar për të ngritur këtë drejtësi, për cilën, unë, jo Rama, kam rezervat e mija se si u bëjë gjitha. Pra, na, edhe PD-ja ka fajnë e saj, nga mënyrë se si u zgjodhën 31 trupave tinguse. Pa kaluar vetin vet, njerëz me centet, një llosur, njerëz që kanë pas precedent penal, 9 mesatare gjatë 5, 8.5 sot ligje edhe me 5-at. Njerëz që janë shkarkuar nga vetë drejtësia, kanë kaluar si 800 gjyqtarë dhe prokurorë. Dhe kanë kaluar në mënyrë selektive. Si për çudit gjithë ish sigurimsat, ish hetues gjyqtarë dhe prokurorë të regjimit bastard komunist, e kanë kaluar vetingun. Edhe pse kanë patur mos përputhjen pasuri me 100 milion lekë, 110 ka pas kampioni Dvorani. I shetusi i Shkodrës. Po ashtu është Partizan Sokol Çadushi, po ashtu Ilir Pando, po ashtu Kraja, po ashtu ai prokurori që ka qenë KLP, ai Qeshi. Vinë gjithë me strukturë, këta kanë kaluar gjithë dhe gjithë familjarët e këtyre që janë sot pushtet.
Tani si kanë hartuar për ngritjen e komisionit posaçëm për thellimin e reformave për mirëqeverisjen, sundimin e ligjit antikorrupsion për Shqipërinë. Sundimi i ligjit, ky deklarata e Ramës është kontroverse. Ky është një njerëz inferior, vund kalorën e tij që nuk e blen dot as me pushtet, as me para. Po ke qenë zarë, po gjatë gjithë jetës që të kesh pushtet provizor, po ashtu të ngjelesh prapë kur t'ikësh. Do humë si ajo e pulës mullar bykut. Nuk zgjidhë dhe gjakë me ato. Ky ka dalë sot, a dje kur do ledi, e tha, këndi farë fleksibiliteti dhe prorajnë e punës administratë. Vim punë kur dhe. Pra ta shkrim farë edhe administratë në shtetë. Me gjithë se kam bingarkuar, ka 200.000 veta në punë, nuk ka lënë patronazhisë pa punësuar, 11.000 në bashkinë Tiranës, 100.000 ka vajtë punojësit e gjarësit bashkive, nga 26.000 që kam patë... Po e thadë vetë, prezotim u rizika, njësur fushatë atashma. Po pra po, po, jo më i kamë përbara këta. Pra kjo edhe për fajtë për desë, ja fali bashkit në 2019-ët, në i lethitje dhe marrosje kolektive, të atyre që belbëzojnë sot që thotë, bem ka bim ne që do një mandatet e. Ca me zonë bilbilje, ca me zonë konalje, po është avalinës, ju e bel ka bim. Kuj pa të trote kohës, pra ju e nëzore se fitore të madhe, me etiketuat më rizin armik, pa të rizë tramës. Unë për maja ramu për shtetë. Po këta pëse rrindë është jetje kotë, që aji nuk i vëshëllem për komisionet. Gjukata kushtetuese e ka për prefyti dhe vendim që komisionet e timore do të funksionojnë në bazë ligjit ramës, që do të thotë bëni brimnuj. Dhe me thënë nuk e mori zërin që kërkoj. Ta, po, jo s'ka mora zënja. Pa, as të grupi dialogu, po, jo, për vese të komisionet. Grupi pazarës është grupi dialogu, po. Kanë qenë më shumë të fort në 2019 kur kanë djekë mandatët, ajë deputet 53 sa ishit, shumë më të fort, se sa sot kilpien nga 8 komisione morin 2 dhe ato komisione e kanë selektive. Nëse do të marrësh Ministrinë e Shëndetësisë, nuk duhet ta marrësh me zgjedh. Të hetojmë si komisionet i marrë atë që s'paguën lekë dhe të lajmë janë atë që paguën lekë. Pse s'u marrë laboratorët e Jani Karathamësit, 130 milion euro paguën shqiptarët? Pse nuk u marrë dializa e Klodha Labert e check-upit? Pse e marrë këto dy e cilat janë duke u mbyllë hetimet në SPAK? Për çfarë? Çfarë ka i komisioni Timsit? Pse s'morën një komision? Një duhet bëjnë këto. Të vënë gishtin plak, një komision. Të merreshin dhe të shikonin dosjet për të parë se mënyrën se si ka kalu kampion të Varani drejtësinë dhe si se ka kaluar Antoneta Sevdari që e ktheu Strasburgu. Pa. Si e ka kaluar Sokol Partizan Sokol Çadushi me gjithë bashkëshortë dhe janë si një ai kryetar i gjykatës apelit, ky kryetar i gjykatës lart dhe nuk e ka kaluar ai prokurori i Shkodrës ai gjyqtar Çoshej se i shet baba qen e nuk ka justifikuar 2 milion lekë vjetë. Si se ka kaluar Guri Ibrahimllari, si se ka kaluar Anton Martini, si se ka kaluar Elizabeta. Dhe ka kaluar gjitha ishat e hetus, gjyqtarët e prokurorët e tre sokollat një ka të lartë. Partizan Sokol Çadushi, hetus Sokol Binder e i Sokol tjetër. Zotë Murizi. Pra, për këtë duhet merte opozita, ose për këtë duhet luftonte, te komisionet e dimarë. Për t'ja unë zjerë dhe për t'ja u përplasut palara në sy. Edhe atyre palën ndërkomtarve që na e shesin si sukses. Kampionin. Kampionin duhet shkoj për një kriminali dhe ta nuk flasin, vetëm se ka shkelur hapur së kushtetutën dhe prokuroria e posaçme ka mund hetimin me ndërhyrën e Amerikanëve. Tre kandidatë, thotë kushtetuta, duhet qoj kampion të Varanit e Gilir Meta president. Tre duhet bjerin kuvent. Katër qoj ke i Meta, e shkeli kushtetutën. Meta dërdëllis pas pilafit, po Meta dekretojt katërtin, duke legitimuar shkeli në kushtetuset Varanit. E thotë e qoa për njeke penale, mëtë. Priti sekretaria. Pse e sjell pikërisht këtë? Pse e dëgjoi katër, ne kemi marrëshin se ishte bashkëtuçja e Ankeletit, pa plas lufta. Që Ankeleti ishte gjan në atë kohë. Zoti Murizi, po pse Rama po e sjell tani këtë komision anë? Po kota nuk është komision fare. Me çfarë kohë do të ketë turp më se do të ketë. Javën e shkuar folëm gjatë për hetimin pasuror të zotit Veliaj. Përkon nuk do të ketë nuk mron asnjë Rama. Rama është ato që shet është inferior. Rama shet pjesëtar familjes që për këtë tjerë që i ka. Dëgjoni çfarë thotë? Dhe mirja bën sa kohë që këta janë bizbiq dhe trellur nga kuraja që nuk e morin si kohë pusim e vetë. Se gjitha benamete, nuk është se ka vjetë vetëm. Vjetë se vendë kryeministri ka firmuar vendimin e emër dhe amës është lotë. Edhe e shumë të tjerë. Edhe ata që janë arrestuar. Si kryetar të bashkisë, bëhet gjatë aty pa, ti s'merë dhe t'i leje. Ti është biznes i liqëm, nuk merë dhe t'i leje. Për i pikër brandi, për i ku di që baptore, për i ndërtim brekdet, po nuk firmuar si rama. Për një pallat mbi 8 kat në Tiranë jep Rama le gjë. Nuk di ka Rama çfarë bën këto tufa e hajdutëve të tij në qeveri. Nuk di gjë, thotë se han. Ky që lloga vetëm ti që harë gjë. Ai kështu thotë, nuk di gjë. Për Rani ka gjithë drejtën e Zotit thotë nuk di gjë, sepse kopjon shefin e tij. Kur thotë Rama për zëvendës kryeministë nuk di gjë, pse po preti që ta të të thotë Erioni për ato 5 det molla, kumlla, fiku çata drejtore dhe çato. Qyto që anë drejtorat e ti, që thot dhja unë që që avjesh. A thot Rama për zëvenç kërëvinisit, e që kërësnimi hapër.
Kur thot ai dha për penamente nuk i jo, po pse duhet di për këtë admit? Është qartë. Kjo gjë është. Po i kthen të kusurin me tjetër monedhë. E kuptoj. Një koment për zotin Xhafaj, nëse do të jetë ai në pjesë të këtyre që thashëm. Është mentari i gjithë trupës, ish hetuz gjyqtar prokuror. Dhe ky është ish hetuz i krujës. Shok me Pandën, me Partizan Sokol Çadushin, me Sheshin, me Çanta, çka kanë qenë? Pjesa me pistë e oficirëve të organeve të inkuizicionit në vitet 80-90. Këta janë ata që janë dekoruar, sa me Kalorës i drejtësisë, sa me Gomari i drejtësisë, sa me kështu. Dhe është një rrigje e shkarkuar si ministri i Brendshëm për një arsye që Rama dhe ai duhet ta dinë pas kampionit të Haçashit. Kështu që për mua le të vajnë, vaj dash Xhafën, dash ndaj të vaj ku diun, Pilo Peristeri, dash vaj kush është gjallë në okay. Ta? Rapi Mina është gjallë, vaj Rapi, prokurorin e përgjithshëm, se këta tjerë nuk e kanë vdekë. Kështu që është një flutë sapuni. Dhe unë nuk di pse akoma duhet diskutoj, ose duhet na dalin sikur po bëjnë heroizëm. Opozita, që fun ka opozita me atë komision? Po jep, ka opozita, po jep po stok... majorancën mendimin tuaj se nuk do të ketë... Ervini Foli pak më parë për sinjale bashkëpunimi dhe po i lihet kohë. Jo, së është bashkëpunim, është pazar. Nuk do të ketë turp më të madhe, besprejë më të madhe për ata demokratë dhe opozitarë që janë kundër qeverisë Ramës, nëse këta bashkohen pas atij turpit që bën me komisionat e dimore. Na tet morën dy silmosh dhe na e paraqitën sikur bën sukses të madh. Si arritje? Si pazari i bardhit me çuçi. Nuk do të ketë turp më të madhe prerën mbes të atyre opozitarëve që kanë mbujtur lëkurën e tyre 11 vitet e arrogancës së të harbutllikut të qeverisë Rama, që këta të legitimojnë, morin pjesë në një pseudo komision që në fund fundit për ligj sloganin e fushatës elektorale të Partisë Socialiste. Është një komision që nxori dëshmitar drejtorin e përgjithshëm policisë, ministrin e Brendshëm Balla, domethënë nuk duhet të besojnë zotin Mukazi. Nuk është ka tash, nuk i besojnë. Tani ju jeni pjesë e politikës, po ne që nuk jemi pjesë e politikës? E para, jam pjesë e politikës, por nuk paguam nga taksat e shqiptarëve, kam 27 vjet në opozitë, edhe kur ka qenë PD-ja 2005-2013. Jam sepse jam i drejtë për drejtë dhe kam paguajtur me qef koston e të qenit një i lirë. Nuk me pazar me lirin time, por aty duhet thirr ministri Çuçi, qofse flasim për Rama, duhet thirr Rama, nëse flasim për Timsit. Balla nuk ka qenë, që Timsi po jetohet jashtë periudhës Balla, jo se mbrojt Balla. Balla mund thirrët për 100.000 çështje tjera. Po jo për këtë. Për ngjarjet e Elbasanit. Pse do të zyret e shërbimit informativ në Elbasan mas herë Tranafilja? Për ato prokurorë që janë katapultuar që mbyllën Xhibrakun. Ç'a lidhje ka këtu me ta? Po e për Timsin. Pa të bardhës duhet me i thonë, bardhë të zezë, zezë. Që mund ka balla? Jo për thirën sa në leshin, apo ku dihon, sa mi ta herin për Timsin. Për Timsin ka qenë kohën që ka qenë tjetër kush ministë. Pra thirë dëshmitarë, pa edhe që do të gjerë ti me Timsin? Qa do të? I nxorën e rënjanët, gjithë Timsin për jakta. Kush ka hyrë, kush ka dalë, sa nxorja e gjyqtarja ku nata këtyre mërtirëve? Do të thonë flus sa punit e ky komision, edhe ai për konvencionet në shëndetësi. Nuk ka nevojë, ai është selektiv. Unë dje kam bëjë reagim, dhe thënë, më mirë i opozit të dobët, nga pamundësia ose nga derdimen likuq, që do të thotë Mileti Gjinov, ka i din, pa hajti më shtesim për të bëmë shumë, se sa një opozit me pages, me karamelen fytë një opozit selektive. Nuk është e besushme për mu. Jam aty mrena, të kujtenë se është vitin 92 që gjithë shqiptarët mori vesh që a thoshte ajo vjollë që ke të vesheja. Jo më jo, nuk është 92. Nuk ka gjaj që nuk zbulohet sot. Dhe unë ka bëjë thire antarëve të kërësisë, grupit për me, tregojnë ku i kanë familjarë në punë. Nuk mund besojnë që ti e opozitar, je 5 veta shpi, 4 veta i ketë punësuar drejtorat e krama, e për bënë opoziti. Delem fletë në prado, merë arka do matë është i venë si për djumë me flamun qafë, kuqë. Një drejtori i hemë në tovë, një ministri i këthen kërrizi, një drejtori tjetër thujë që kjo është ajdut, kjo tjetër është ajdut. Jo, më jo. Opozita beteje në kameramën. Me qeverin që drejtohet nga Rama. Aji është vetë kryeministër, vetë ministër, vetë zëvetë ministër. Është kokrë hajdut i Erjan Velijet, ta jetojnë e ta. Po nuk meret, nuk janë dirë të opozitë me gjash dhe një Erjan Velijet. I lojnë ta, gjitha hajdutre. Pse është më pak hajdut e i Durësit, e i Elbasanit, e i Fjerit, e i Vlorës, dhe? Këj Beneti Shkodrës? A, bën sens, zotë Murizi, nuk bën sens, nuk meret opozitë në asë i vend botës. Që vazhdojnë edhe protesta para bashkisë. Po, se që protesta, ke pa që rrullet gjdo dit? Rrullet gjdo dit. Sepse kauza që formacioni është gjithsesi. Edhe një vet po tjetër, nuk ka ne kam pa numri. Edhe një e ke përsërit shpesh. Ish deputeti Limos Dizdari ka protestuar i vetëm para kryeministrisë ku i vallën pronë. Por problemi është që nuk është kauz 8 muaj para zgjedhjeve në fushat. Po. Unë shkuj se ke edhe 11 qarqe tjera përveç Tiranës. E zanjë pa fiton Tiranën gjithë me këtë kauz që po bën atje.
34, 20 deputet ka Tiranë. Po 110 kush fiton? Pa. Pra opozita duhet të jetë në betejë frontale me Ramën, me qeverinë. Me hajdut që ka Rama, një nga këta është dhe Erion Velia. Po thuj Ramës. Êshtë e ti me pasuron dhe Veliajt disi sukses edhe i kësaj qëndreset të opozitës para bashkisë? Nuk kam informacion, por duhet heture gjithë familja. Edhe vlaj, i ka i zyrë që merë para... Po, janë edhe ata në hetim, pasuror. Ka i zyrë që merë para në kompanijet telefonike si sponsor që pagun mediat, edhe s'ka si kokrë fature gjikon, edhe e bashkëshortje që ka bëhë kështu promocion e instalacion, se që bon, i koshere, i koshere blete me qatë rasa me tel, ke ati ku vraj, alindi, shkret, aji, tek plerat, duen e tuar... Nëna, po ashtu? Nëna s'ka lek, në hetim. Nuk besoj. Ama s'ka lek, ma qatë kishte i treti për dasme, e ti në kalat gjiro kasë, s'ka lek, ma qatë hetosh, nan, oficere ka gjene, oficere qaj ka 200 lek pension. Qatë kishte mbret gjatë 200 vjetëve, i treti në dasë. Po duhet të duhet, janë një vetë që ka shpikë ke kodra, ke gëndë sula, ati ku e në strehuar 23 deputet pëses, i më dhëtë se i zë e i zëtë pëdes. Ke kodra, që kodra një vëta? Kodra dillet, në fakta duhet jetë kodra qëtësirave, ajo? Po flasë si që fa Berisha për alancën e një prillit, të lesë e i zë me dhe alancën, kodra qëtësirave që ti? Dekord. Duhet të duhet se këto i kanë kalemajt ke shkolla që a i zëtë mjera në vit. Ku i djenë kësi merë të ti zëtë mjera kërëta përshkeme? Rok. Kje qënë qënë i fshehe, se kapëm të qënë e emision një shdejë. Këtë ju piranja ta, fikë që për gjë. I vëndë si hajdu të makinë, pesh mrapat. Pra, duhet hetuar që gjithë aferët, ultimet e këtyre, me qënë shkojnë, me këtë dalë, me këtë levizit. Ta kanë foto, ja këta dhe 4-5 deputet tjerë, 2 i kënë qeverisët, me këta të incenatorve. U i kënë Monte Carlo, i kënë Ninë, i kënë Sandrope. Po, opozitën, ku e kemi, zoti Murizi? Ku e shihni aktualisht? Në institucione se ju tha që nuk ka zë, edhe kur protestoj për 5 muaj, edhe pse mori 2 komisione etimore, grupin e dialogu. Nuk ka lidhe me komisione etimore. Po diskutojnë për reformën zgjedhore, për rikthimin e koalicioneve, votën e diasporës. Opozita e nderuar, prej 3 vitesh kafshoi vetën. Unë kam thënë 2019 që opozita do të avuë gjatë lathitjen kolektive dhe esterizmin e tufë qelpsirave që sot belbëzojnë si opozitarë, kur do gjithë mandatet. Skema me tufë për opozitës në 34 vite ka qenë ullërimat histerike në bord për dhe di mandate dhe këna këta kush ishte? Gjek Markaj, Bardhi, gjitha që përbëzojnë sot, bashkë me disa pse ato analist që bëjnë si opozitarë sot janë me rajën verist kalbur, bëjnë si opozitarë qeveris që nuk lanë gjatë dhe isa digje mandatet bashkë me Lullin dhe Berishën brenda që dojnë gjema dhe po e vun gjatë 3 vjetë opozitës s'ka qenë kërkun në i luft me zvetës. Nga këto që sot bëjnë si opozitarë dhe ullën e quqit, që u hollën gazë do të qelë, skërcitit dhe jakën 8 janarë, nuk kanë nëngja pa thamë për një tjetët, dhe nuk kanë bëjnë një akt publik, parimor që t'i kërkojnë njësë publik e një tjetët për qëfar ka të akuzuar një tjetët. Dhe sot ku janë? Sot është vënuar. Sot jemi në mërgim, si mërgata e quqeve, si opozitë. Dhe e mdatë 11, këta me ndojnë, Po pra, gjyqi për vullën. Po pra, gjyqi për vullën. Çfarë do ndryshojë zoti Murizi? Për mua hiç, sepse vullën un kam qenë ndoshta i vetmi e kanë ditë 10 herë përqë kanë patur kurajën ta them, edhe brenda forumeve, edhe publikisht media. Vullën nuk na. Çse ka sjell gazi vullën? Ka humbur pra? Çse ka sjell gazi vullën? Megjithatë ka marr gazi me Lulin, me Gjekmarkën. Ka një vit që ka humbur. Kush ka humbur? Vula. Ju më pse ka ardhur gazi ke partia? Po. Pse se pruni vullën me që kishte gazi vullën? Ka arë Gjekmarke për partije me dhuratën, dhe ju rritën se ti vetë ku është. Se se prunë vullëm të. Ashtë Lulli se ka vullëm. Ja, vullën e ka marë administrata Biden në ndikimin e Lexi Sorosit. Se thonë të kanë frikë, se prishin biografin të. E se, do t'i shpallin Lexi anti-amerikan. Pas ma njenë fare mua, në ka shpallin Verhoxha si pro-amerikan, si rrash 25 vjetë, në qundës si armik, e për në shpallin pjoll të komunista, apo të ca klysh. Komunista është në vendet tjera që vinë punoj në ambasad, që janë të Amerikanë. Jo, më e nga kanë mora ta, nuk nga kanë morë gazi. E gazi vullën. Pra ju mendoni që një pjesë opozitës prej datën 11? Jo, më rehen të këdata 11, e cila vjenë shpet. Qa të bëhe me 12? Po. Jemi të vënuar sepse si jemi institucion, apo zyrtarisht legal, për të marë pjesë gjitha 2025. Po. Qa ndrojnë të për qëku ke meta, po? Do shtë shpje e liris rikthehet. Ke kushkë? Bashkëpunimi, partia liris, rritëm e limi. Shkrirje totale e partijës demokratike, e opozitës që ju kryu në 8 dhëtorë. Se në tre palë zjedhje nuk del me logon e saj. Shkrirje totale dhe delegim për të shkuar, unë nuk shkoj ke lirë me to.
Unë nuk shkoj me urdhër, sepse nuk njoh pa drejta mi kok, as ma njenë se kush është kryetar partije. Respektoj atë që kanë respektuar demokratë me votë, sa kohë që nuk e shoh që trahton interesat e atyre opozitarëve. Po tjetë për shkukin e sejë, pëse Berishën të pysu për shkukin e sejë, shkoj vetë. Ata demokratë që dunë të votojnë në sejë, me që e përqekat më shumë se sa vetën e tyre. Ku që ka daluar të votojnë në sejë? E votohen disa pragmatistë. Interesat gjithë 2013. Se thamë të dejen për shtetë, dhe i ka nga PD-ja. Jo pak, po, 120.000 veta. Na i deputet për qarkë humi PD-ja në 2013, i fitojnë në sejë. Zotim Urizi, po rizikon pasaj që opozita të bëj fushat kundër njëra tjetër, se për shumë lënë kisha djetë ftuar në studio, zotim Dashamir Shehi dhe tha do të dali vetëm në zgjedhje, po e mora mandatin e mora, po nuk e mora, pra po ndahen edhe aleatët, Partia Demokratike e ndarë, Ilir Meta e ndarë, Basha Mbete, rithemelimin vete, apo pysni më Urizi, po pysni më Urizi nuk e njef Ilir Metën për partit që e ndërës djatë, e njef për partit ekstremit majtë. Unë jam mërit 19 si mira student dhe 100 mira qëhetarë shqiptarë për të rëzut 3 qarekën në kryesis i Lirë Metës me gjithë i Lirë Metët nga pushteti. Lirë ishë sekretar i një, erdi 3 dit atje në takim e Ramizalin, bashkë me Paneli Majkon, edhe shkun atje ku i thanë. Nuk mundet, unë s'kam asgjë personale me Agim Neshët, por unë nuk mund votoj edhe tje ma leat me njipin e Vito Kapës, me të birin e sekretarit parë të Vlorës. A i është në drejtë në vetë, është në shpitë vetë, është në bachet vetë, të klesë ija. Po qëfar të bëjmë pra zotë i Murizit? Jo, më zoni. Të dali e gjithë opozita e ndarë? Po së është me opozitë këtë tjumë. Pjo po të bashkohme me qojnë në ndërhojgjës, se kanë kjefë ta për i karri këtë kjefë në kuvetë. Rrugë e marë kjo, më. Jo po të bashkohme me gjithë blokmenet, ne? E ku është ndryshimi këtu? Një bajke ndarë për gjysëm nga rota kjerës, një ranë plunit, një ranë njëndët, që ndryshimi nga këtu? Pse për komunizëm po punë këven? Motivet që të qojnë të bashkohash me qdo lojë njëri ju, jashtë asajtë të cilën ti profesionë si ideologi, si filozofi, si program, si parti, atërë e motivet të qelë për i karikë për shtetit. Pa shumë mund të bashkohë me rama, këta e ka më kollaj. Pa i njipi vitës me të njipin e Spiros, i biri gajkës me të birin e Kiqës, Kristajki. A do që t'jenë për shtetit, dajnë për shtetit, pëse kjo është halë i shëkiri shqiptare. Se kjo është betejë që ka opozita me qeverinë Rama. Jo, por do të shkoni si alternativë, zoti Murizi. Se është alternativë, nuk mund të shkoj Muslim Murizi më vete, Dashamir Shehi më vete, Nardoka më vete. Po, moj po, unë nuk shkoj do të në si alternativë, zbashku me komunistët, as me Alin Qorrin, as me Nismë Thurja, me ata që vajnë shaltë kujtë dhe shkojnë 5 maj, me ata që rejnë shqiptarë që ka 28.000 dëshmarë. Unë respektoj që dojë i ka dhonë jetë për këtë vend, 900 apo deshët ju. Atër shkoni me rithemelimin, me këndokryre. Rithemelimin jam bashkuar, jam atë të themë. A bete i kanë zja shqiptarët, atë demokratët. Zoti Berisha, tani, unë nuk e di dhe johet dhe është penges nesër pas nesër, fakti që është në arrest shtëpje. Gjithë strategia edhe këtyre të bilbileve që kanë arë në fund, nuk e duen, Zoti Berisha. Unë nuk besoj që është ka që i paditur, Zoti Berisha, sa të mos e kuptoj, dëshirën e madhë tyre që nuk vinë as i ditën në shenjë solidariteti, ta mështesin, aty po është e ka i, se nuk vetë e jeti për të gjithë Berishën. Si? Kusht nuk vjen? Asin nga deputetet, që ishi me Lulin, që ka përcujë në Berit. Këta që u ka të apërtuat, nuk e ti për qarë arsye, pa votë, kryet për desë, rithemelimit. Pa. Unë ka vajtë e rithemelimit, sepse kam besuar gjitha fërtoret e Sali Berishës, që do të bëjmë partit të djath, të konservatore, do të kemi votën primare, po janë shkel disa parime. Nëse do të vazhdojnë shkelet, do të shkrije, do të rrudhët akoma më shumë, në zgjedhjet 2025 jemi votë. Unë nuk i shoh ta të belzojnë një fjalë për pazarin që ka bë Berisha me Rama për 2008. Që në këndveshtrimin tim, aty i kanë rajnë çdo pisnik që është bërë në këto 16 vite. Katër palë zgjedhje shqiptarët janë kthyrën komunizëm. Nuk zgjedhën më profesorët e tyre. Thjesht votojnë, si kotë të verë. Edhe s'është turp, s'është krijuar Berisha, nuk është turp thotë që njerëz se kam gabuar. Po. Ta nuk belbëzojnë, lëpihen, si kërmin, kushti hujë më shumë kjef Berishës, sepse nuk e pengon ligi për qenë kryetar partijë, edhe kur të humi mandatit, edhe për të dënojnë. Rezikon të humbë. Kam thënë, kështë një anarë që të të humi mandatit. Dhe ndështë ta kështë një nga të limat e mbajmë. Kam qenë nga nështë ta i vetëmi, kam thënë që të të humi mandatit. Po, afron që shori, po. Po, datë 11, maron 6 mujtë e këti, 11 është në gjyqi i Vullës. Kjo nuk... Dhe 3 gjyqtarët që kanë gjyqin e Vullës, e 3 familjarët pëses, rilindasve. Një bashkëkorte i drejtori policie, një kunata e një antare të këlepeje, këshu të vitingut, një është bashkëkorte i antare të këlepes. Qa presin këta? Në kushe presin këtë drejtësi? Se po tjetë drejtësia, Vullës duhet ishe dhamë para 2 vitesh.
Po, ju rithemelimi, thoni, 6 mars. Ju thoni që jeni vonë, zoti Murrizi. Ja kaloi dhe 10 qershori. Shumë vonë, 10 qershor. Mysty Murrizi. A ka një mbledhje çfarë do të bëjmë? Nuk ka 3-4 muaj që nuk bëjmë. Mysty Murrizi e ka thënë në qershor, am korrekt të 2022-shit. Këtë që po them sot. Që i kanë përcëritur çdo herë. Në atë kohë kam rrudh buzët ata që mendonin se unë isha provinciali, këta janë galopant, këta janë galaktik, këta janë poliglot, këta janë gjithanshëm, këta dinë gjithçka. Këta janë të flenë gjinatë me Biden, pika dhe me shefën e CIA-s mjes. Këta debilo, servilo politikët. Këta lëtyra, këta të klira, që nuk i votonë asë s'ka në familje gjithë më tyre, po si votonë s'pje vetë. 2022 kam thënë, duhet kryojmë subjekt politik, sepse vullën nuk nga ka mora as luli, as gazi, as të gjeshu. Dhe ja po vim dati më dhëtë, të shikojmë, që të bëjmë 12, atë që thash me 20 shkurt. Një hap para, Zoti Basha dhe Partia Demokratike Zyrtare nga ju, Zoti Murrizi, të shtunën prezanton programin elektoral për 2025-ën, strukturat i ka gati, po mendon për listat e kandidatëve, nuk e di ju, keni nisur diskutime apo jo, personalisht, beso do të jeni pjesë e listave. Jam pak skeptik, të drejtë për të kandiduar, nuk më mohon njëri që është 8 dhjetorë, 19, dhe asë ma njenë fare për gazin dhe gazrat, dhe për çdo lloj bizbigje apo llumhanie që kërkon apo mendon që mund të jetë përcaktues ose tutor i lirive dhe drejtat mia. Kështu që këtë e kam dorë vetë. Dhe a nuk bëhet fjalë që të jem kandidat 2025. A jam as jam deputet do ta vendos qytetar. Po për kandidat as më fshëllën fare. Asnjë, do më bësh dumta. Kështu që ka qenë një mënyrë për të qenë kandidat. Problemi është që Basha bashkë me Gazit me Agranin, me Dhuratën, me Enkeledit, ishin 14 maj dhe nuk gjetën do të gjashtë dhe një kandidat. Uroj, që t'jenë pasuruar, t'jenë shtuar, ku diur, që t'i gjenë me programe, me të shodjë. Po, përveç Bashës, është edhe Shehu, është edhe Mediu, është edhe Duka, është edhe Gjuzi, Selamien Sheri, Hoxhi Tahiri, i tu, për parti, pa. Si Basha dhe. Pa. Ne nuk jemi ngarë me ta, unë menoj. Endri Shabani, Arlin Qori, se nuk i përmëndët Adriatik Lapa, i po. Po, i tuf, i tuf, dhe Shqipëria, shumë mirë ka që ka shumë, se s'ka vujtë kur nga shumë parti. Ka vujtë gjithë kohë nga një parti, edhe nga një individi fort, falë këti ligji bastartë nga 2008 a këte. Nda është bësë Sultan Rama. Po, ajo opozit që t'i legjitimoj, që realisht është pro interesat të atyre kjojtarë, që nuk e duhe në Rama, nuk e duhe këtë qeveri, duhet të artikuloj këtë kohë që ka ngellë derin korrik, i gjatë drejt, për të quar barazi vote për mandat, për të prishur këtë kod zgjedhor, që u dakordsuar në 5 qershor në tunelin e Pallatit Kongresit mes Ilir Metës, Lulë Bashës dhe Edi Ramës, dhe të qojnë, të rikthejnë paktën, ashtu si qishte. Po, të rikthejnë koalicione? Të ketë, se Tritan që e në Gjirokastra e kanë thënë shpeshe, ka marë mandati me 13.900 vota, jo se i ka marë Tritanit gjithor. Damjan Gjiknurin, Vlorë, deputete përsejnë, me 6.800, me këte ndarje, me 12 qargje, me këte ligjë, që këta kërkojnë dhe lpihen për patur i karriket kjerë për guven, fiton në Rama, bëhen zgjedhjet 6 ditë një javë, këtë pushim djelet. Se ka 205.000 veta në punë, nga gabimi vrastar i braktisë zgjedhjet 2019. Ka dyfishuar administratën, të shi i thot, dje, jo dhe thash, i thot, ama hezni punë si të kej qef 2 ditë një javë, edhe ato 2 ditë një javë, jo nga 8 orë, nga 4-5 orë. Pra nuk ka nevoj për administratë se thot i bëjnë gjitha punë, që do një dhe të? I ka zgjith ka akshik, ka i Albania, edhe ju tjertë dhe vetëm për pages, ju kam si, si që kanë qenë kotë komunizmit, gjdo sekretar partije fshat, do të gjenë i pun të letë, sepse e kishtë e rogën si sekretar partije në fakt. Zoti Murrizi, ta mbyllë me një pyetje këtë biset të bashku, beso se do të ndajmë shumë dhe tjera për para, por... Iftuari ju jam, mund të mbyllë shkip ke shkjef, se shpitate. Edhe diçka të fundit me qënë se kanë qënë të ndarë demokratët në qëndrime, edhe ju jeni shpreur. Me gjitha të me qënë se zonja Maltezi shpreur e hapur për gjdo pozicion, edhe drejtues, edhe politikë partinë demokratike. Si e mendoni, si e shikni? Për çfarë? Si të shofë? Nëse zonja Maltezi do të ketë një aktivizim politik në partinë demokratike, apo rëndësi ka që të zgjidhet nga vota e demokratëve, dhe jo me delegim, që që ndodhi në 2013-ën? Si që do shqiptar tjetër, që ka drejt mas dhe tojit në ndit, ta aspiroj për karjerat, meret me politik, të futët garë, për qëfar të ketë qef, nëse votohat, do të respektohat vota e shumicës. Po nëse ju do të ishit për balë saj, për shumë, nuk mendoni se do të kishtë më të letë zonja Maltezi, një lojtë trashgjimie të drejtimit partis? Nuk është me 7500 e ishin partia demokratike, kushte mendonë ashtu, është qërru nga tronët e kohës, dhe është një eksperiment i dështuar që nuk mund të nalë 2 herë resht, apo 3 herë resht.
nëse shumica antarësisë së rithemelimit e para do të japë dorëgjë Berisha, që unë nuk e shoh se do ta japë, dhe s'ka pse ta japë, është kryetar legjitim deri në 2025. Pastaj ditën që hapet një garë, askush nuk mund të përjashtohet nga pjesëmarrja në garë. Asu se përjashtohet vetën time nga pjesëmarrja në garë. Pastaj fushat, secili do thot vetat edhe do të tmetat dhe të mirat që ka dhe tmetat dhe të mirat që ka kundështari. Do ta kishit këtë ambicie, zoti Murizi? Po, unë 34 vite, unë s'ka marrë nga refugjat ligu, nuk kam qenë administrat 2005-2013, nuk kam asë i dosje në SPAK, nuk ma njenë pra asë i loj verifikimi, nuk jam hajdut administrate, s'kam qenë antari partijës punës, nuk visi spionit sigurimi qytetit. E pse jo? Pse që kam të përshëmë? Ta që janë aty, ta që menonë. Kush? Ata që përmendët deri tani, Bardhi, Gjekmarkaj. Po çu ke flamuri, Paloka, Spaho, Vogë, çu çat kit kefti nga ata. Çka kontributi kanë të më shumë se sa Murrizi dhe shumë të tjerë si Murrizi në këtë parti të Bardhi. Do të kanë një mandat më shumë në parlament. Mandat në kujt? Se du hiç. Mandat me lëpirje asmanien. Mishtu Murrizi ka qenë deputet 97 kur tre çereku i sojt këtyre ikët me breka atje në Durrës. At mandat kam shijuar. Ku është votuar flet votimit Mishtim Nazif Murrizi. Kta nuk kanë ardhur me vota askush. Mendoni që është koha që PD-ja të pastrohet, zoti Murrizi? Që? Që PD-ja të pastrohet. Po do të pastrohet Shqipëria nga hajdut që janë qeveri. PD-ja ka detyrim për të qenë i besueshëm që të mos u shkojë si ofertë detyruese qytetarëve, o hajdut e Ramës, o hajdut e mi, o spion të Ramës, o spion të mi, o palaçet e Ramës, o palaçet e mi. Ndryshe asimilohet, çuhet. Dhe gara, tu është vrarë gara në 2008. Vetëm gara e ngjall dhe e rikthen opozitën në kom tok dhe përzen Rama nga pushteti. Duhet rikthy gara, jo servilizmi, jo lëpirja. Servilizmi, lëpirja dhe heshtja ka qenë Partinë Demokratike në këtë derëxhe për 11 vitesh. Që po them prapë, rrahet janë tek gabimi ose tek ai pazari i pist i 2008-s. Kur s'ka garë, ka lëpirje. Masa e ka andralla që po ikën këtu do vi un, ku do vish ti? Shkon garë, ndarë e ke votat. Shko provoje sa të votojnë shqiptarët. Do doja sistemi majoritar të pastër. Por dhe lista 100% hapra, se 2/3 janë të hapra, i ka bërë ky burri këtu, me kushtetut. Nuk e mbyllin dot, asnjë nga këta që lpihet. Dhe Shqipëria të jetë një zonë gjendore që të ketë vlerë çdo vot, të jetë barabartë për çdo mandat. Dhe secili siguroj mandatin e tij. Patjetër. Jo përmes sekretarit. Kështu që jo vetëm aq, por çdo subjekt politik, masi kaltjet e veta, se kemi 143 parti, po a janë gjithë aktive apo jo? Shkojmë shikojmë edhe Dashin. Pa. Edhe Fatmirin, se kanë 4 pas gjedhe që morin mandat të PD, edhe shpëtimi Drizit, ka 4 mandat e shpëtimi të falur nga Lulë Basha. Edhe bënë si Anton Qeta, pajton gjaqet, kjo është, edhe Rama mirë, dhe të. Edhe në 2013 morin mandat të fjerë bashkë me Mesilët, nga PD-ja, edhe e qeverisën me Rama në bërë reformën teritoriale. Shumire kam për të vinë nga vota e tyre, të kanë i dojnë vete, pa. Edhe këmë vete, edhe këmë vete, mas kësaj, si pas mandatave që morin, le të ketë koalicion mrapa. Dakor, zoti Murrizi, faleminderit shumë, ishte kënaqësi dhe mirë takofshim. Faleminderit. Ndërkohë në kuvend,